Në të gjitha njësi tregtare të bukës do të ushtrohet kontroll nëse zbatojnë çmimin e bukës në përputhje me peshën e saj. Nga data 15 nëntor, inspektoriati I shtetëror I mbikëqyrjes së tregut do të ushtrojë kontroll për zbatimin e ligjit të informimit të konsumatorit, të prodhuesit dhe njësi tregtare të bukës. Shoqata prodhuesve të bukës, pasticerisë dhe brumrave u ka kërkuar furrave të bukës vendosjen e etiketave për çdo lloj buke, duke shpjeguar llojin e bukës, peshën dhe çmimin e shitjes. Etiketat duhet të vendosen në raftet poshtë çdo lloj buke. Gjithashtu do të jetë edhe një listë në ambientet e furrës që do të informojë konsumatorin me çmimin e shitjes për 1 kg për çdo lloj buke. Çdo subjekt është I detyruar të ketë peshore në ambientet e furrës, thuhet në njoftimin e inspektoriatit dërguar shoqatës së prodhuesve të bukës. Inspektori I përgjegjës për mbikëqyrjen e tregut parashikon që përshkeljet e dispoziteve të parashikuara në nenin 9 për treguesin e çmimit gjob në masa 100 mijë lekë, ndërsa përshkeljet e dispozitave të parashikuara në nenet 7 për detyrimin e përgjithshëm të informimit dhe nenit 8 për etiketimin gjob në masën 200 mijë lekë.